Përse në internet, në debat, një vëmë i thotë, shkaku pëse i në pokë në mëjë i varë, në vëmë, një vëmë i vëmë, ka se pëse i në muslimatë. Përse ishë në kamë muslimatë, si ishë në kamë në vëmë, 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 në shqiptarë të vëmë, që në që në vetë, këtë njerëzit me kravatë, jesu, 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 falë, në vëmë, këtë lejë të vëmë, në vëmë, në vëmë, në vëmë, kur muslimant kanë udhëheqë botën, njerëzit kanë jetu si më mirë, si më rahat. Unë e kam taku në Maqedon, plak. Kam jetu, kam taku vetë, Maqedon, plak. I cilin më thotë, më mirë kina jetu në vaktin e Osmanlive, se sa shtash. Ai si Maqedon, si jo muslimant, më mirë kina jetu në atë vakt, se sa shtash, e parëm dhe muslimoni si ka jetu në atë vakt. Ki si jo muslimat dhëtë ma shumë drejta kina pas vaktin Osmanlive, se sa shtash në vaktin e njerëz vetë vetë Maqedon vetë vetë. Dhëtë ma shumë drejta kina pas atë. Ma rahat e kime jetu atër, sa shtash. Sikur shqiptar t'i këshin u dheqë, musliman shqiptar, gjenë të këshin pas shumë ba mirë. Ama neve në kanë u dheqë francest, anglest, Gjermant, Bugart, shpionat e Serbis, kështë Shqipfalës e në këto? Shqirem, kimi na Frances Shqipfalës, Angles Shqipfalës, Bugar Shqipfalës, Serb Shqipfalës, këtë Italian Shqipfalës, sot e sot na i kimi këta? Njoni punon për shërbimin sekret Italisë, qëtër për shërbimin sekret filan shtetit, qëtër filan shtetit, filan Serbis, filan të asaj edhe inxerin, shtash ata me zveti. Se në kjo është me dokumentu të bashk, kjo me dokument kështu, me di... që si njerës në kanë udheqë neve, pëton që 100 vjetë. Gjomani një profil të një muslimonet lider, brenda që si në 100 vjetëve. Musliman hakikat, po apo hoqë, hakikat. Gjomani, i cili ka bo, do të të gabime, po i cili ka të rastu poplin e vetë, se në ma gjonë. Por, në themi gjikuse mes neve dhe atinve kemi historin. Marmi në e lezojmë historin. Gjendjen e shoqërisë në mbretërinë e Spanjës, si ka jetu njerëzve, apo hek e Spanjën që mangat gjendjen e njerëzve në kohën Osmanlive, ma mirë me thonë, gjendjen e shqiptarëve në kohën Osmanlive, merë një këshirë në shqiptarët si ka njëtu në kohën Osmanlive, merë një këshirë në shqiptarët si jetojnë shtash. Shtash. Të nënshmum deri në fond. Një vendim politik dhe partijak se në marën, pa e vetë babën Evropë. Kështë qëfar personalitetin në kimi, qëfar njerëzin në udhëheqin. Një vendim që është nacional, komptar, se në marën, pa e vetë kanë poplin e vetë, apo... Tujt, du të me vete, a ban? A të tjo zban. Më farë një poplem, zban, ka thonë në Evropa, zban. Mërë në dam në shkon kjo, mërë kjo në mërë në përkombe, me të më kurkun. Ka thonë Evropa, së zban kjo. Edhe me në këshin një shqiptarë, konë Osmanlive, kanë qenë ministra, kanë qenë krye ministra. Në alës kemi shqiptarë, alës kemi shqiptarë me në krye ministrë. Kryeministrat e tonë, kryetarët e shqiptarëve tonë, vinë me zarfe prej jashtë, të vlazni. Mendoj se njerëzit pinë nafta. Me zarfe. Kryetarën e Kosovës me zarfe zjedhën. Shekullin 21, me zarfe, me të zjedhën kush kryetarën e shtetit. Do nënë kjo, kjo kryetarë është i mirë për ata, e jo për poplin, e vetë. Allah e na përmisaft.